Çmimet e larta të vitit të kaluar kanë nisur të japin ndikim negativ në xhepin e konsumatorëve shqiptar, të cilët po ulin kursimet, ndërkohë që deklarojnë se gjendja e tyre ekonomike është përkeqësuar. Në vrojtimin e fundit të bërë nga Banka e Shqipërisë për besimin e ekonomi për muajin janar, thuhet se treguesi është përkeqësuar me 1.8%, ndikuar më shumë nga sektori i ndërtimit dhe i shërbimeve. Në masë më të vogël ndikoi edhe besimi konsumator. Nga ana tjetër, besimi në sektorët e industrisë dhe tregtisë është në rritje. Besimi konsumatorëve është ulur me 0.9% për shkak të përkeqësimit të gjendjes së tyre financiare dhe pesimizmit për situatën ekonomike në të ardhmen. Edhe pse në muajt e parë qytetarët thonë se kanë bërë blerje me vlera të mëdha, ata presin që në të ardhmen çmimet të rriten. Ndërkohë, besimi i sektorit të ndërtimit ul me 8.6% në janar, ndikuar nga ulja e aktivitetit, rënja e porosive, mungesa e punojësve dhe pritshmëritë për uljet të çmimeve. Të njëjtë tregues kanë përkeqësuar me 5.2% edhe besimin e sektorit të shërbimeve, kjo edhe për shkak të mbylljes së bumit turistik të vitit 2023, duke qenë se muajt e parë të vitit nuk regjistrojnë numër të lartë turistësh. Kurse në sektorin e tregtisë dhe të industrisë, besimi është rritur me përkatësisht 4.9 dhe 4%. Ndikim pozitiv në këto tregues ka dhënë përmirësimi i aktivitetit të tyre, rritja e porosive, e prodhimit dhe e pritshmërive për punësim, ndërkohë nga ana tjetër, të dy sektorët presin ulje të çmimeve në muajt e ardhshëm.